Dhe doja që të jemi të fokusuar pak me ngjarjen e djegjes në automjetit në Pogradec të biznesmenit. Ai sot ka dhënë dëshminë e tij dhe do të mësojmë nëpërmjet dëshmisë në fakt atë se çfarë realisht ka ndodhur me Alfred Cenkollarin. Ai pretendon se ka qenë gjithçka aksidentale. Gladiola Hoxha ka të gjitha detajet. Gladiola. Ajdet për shëndes, në fakt detajet e reja kanë dalë në dritë lidhur me djegjen e automjetit si BMW X6, i cili u që të djegur në gjësën e sotëm rreth orës 4:30 minuta në lagjë nëmër 3 në qytetin e Pogradecit. Dila, është e vështirë të dëgjojmë pastor, nuk e di se çfarë ka ndodhur, sigurisht lidhje telefonike është, mund të jetë çështje valësh, tentojmë edhe një herë. Ajdet, dëgjojmë. Cenkollari ka deklaruar se nuk ka më konflikte, zjarri duhet të jetë aksidental, ka sjaruar në fakt të gjithë itinerarin. Ndërko, shkojmë pra shkurtimisht dhe një herë me kolegen Gladiola Hoxha. Gladiola? A i dhe të përshëndet sërish, në fakt të tajet e reja kanë dalë në dritë lidhur me djegje në automjetit si të BMW X6, të cilje rëthorët 4:30 minuta të mëngjesit të sotëm, u gjet i djegur në lagjën nr. 3 në qytetin e Pogradecit. Burime në fakt pranë grupit hetimor kanë bërë me dije se pronari i mjetit të djegur, Alfred Cenkollari, i cili në fakt është biznesmen i njohur në qytetin e Pogradecit dhe pronari një prej restoranteve më të njohura dhe më të frekuentuara në qytetin liqenor, ka deklaruar në fakt se zjarri ka qenë aksidental. Ai mohon që të ketë konflikte me persona të tjerë, duke përjashtuar kështu mundësi në një zjarr vënie të qëllimshme. Ndërkohë, referuar po të njëjta Burime, Cenkollari është shprehur se ditën e parë, pra ditën e martë, ai e ka përdorur makinën për një kohë të gjatë, çka sipas tij ndoshta mund të ketë ndikuar edhe mund të ketë sjellë një defekt në mjetin e tij. Megjithatë, pavarësisht deklarimeve të tij dhe dyshimeve që ai ka në fakt se zjarrvënia nuk është e qëllimshme, por sipas tij ai pretendon se është një zjarr aksidental në mjetin e tij, gjithsesi janë marrë pamjet filmike të kamerave të sigurisë dhe të bizneseve të cilat ndodhen pranë vendit të ngjarjes dhe ndërkohë nga ana e grupit hetimor është duke u punuar mbi zbardhjen e plotë të rrethanave të kësaj ngjarje, por gjithashtu edhe për përcaktimin e shkakut të rënjes së zjarrit në mjetin tip BMW X6 në pronësi të biznesmenit pogradecar Alfred Cenkollari.